Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogle, bashkëpunim me ambasadën franceze, do të realizojnë festivalin e parë të teatrit francez. Ky event synon të jap hapësirë dhe mundësi kryesisht kryesve të rinj, si dhe të gjallëroj lëvizjen teatrore në gjithë hapësirën e Shqipërisë. Kiço Londo thotë se synimi është që të dalim jashtë sheshit Skënderbej. Projekti është të ularas që duhet të dalim nga rrethimi në sheshin Skënderbej. Duhet të shkojmë dhe në Laç, dhe në Puk, dhe në Patos, për të bërë diçka serioze në këtë fushë është e vogël. Këtë kemi për qëllim. Pa mohuar asnjë gjë të mirë që është bërë deri sot të drejtim. Por duhet të shkojmë te teatri i rajonit, siç e ka gjithë bota. Krijimi lëvizjes teatrore në bazë të rajoneve është edhe një nga objektivat e këtij projekti. Aktori Genzenelaj e përshëndet këtë iniciativë dhe garanton se në rrethet ku ai ka interpretuar më herët është pritur mjaft mirë. Unë kam një eksperiencë shumë mirë vjetë ku kam bërë shfaqjen Tropoj, kam bërë shfaqjen Rëshen, kam bërë shfaqjen Laç për Abinë gjithë dhe atje ju garantoj që është një publik i mrekullueshëm dhe janë njerëz të cilët janë tetur për teatr. Ndërkohë që siparin e këtij projekte e ngre komedia Boing Boing, autori të Mark Camoletti, me regji të Kiço Londos. Aktori Genzenelaj, pjesë e kësaj komedie, garanton se është një shfaqje situatash dhe humori. Jo, unë jam asistenti, pilot është Amosi, unë jam asistenti, por që sigurisht tre stewardesa, tre vajzat të cilat janë elementi femër shumë i bukur këtë shfaqje, janë të mrekullueshme. Amosi është një aktor shumë i mirë, është një koleg shumë i mirë. Surpriza ka qenë Rudina, sigurisht e cila nuk kishte eksperiencë teatrore. Dhe është një shfaqje me shumë energji, është një shfaqje shumë rinore, është një shfaqje shumë simpatike. Është një shfaqje ku ka puthje, ka tradhti, ka dashuri, ka zënka. Pra është realisht ka dhe martesë në fund, pra mbyllet me një happy end. Po çfarë turisti morë nisuri me një herë për të para se të sot apo po? Festivali i Teatrit Francez do të realizojë 6 produksione me rreth 25 shfaqje secili. Territori i Shqipërisë do të ndahet në 5 rajone, nga veriu në jug, dhe secili rajon do të realizojë një produksion. Duke nisur nga Shkodra në Kukës, Durrës, Lezhë, Tiranë, Peshkopi, Elbasan, Korçë, Fier, Berat, dhe Gjirokastër, Vlorë.